Çizmet mediamante që po çmendin VIP-at botror, i ka veshur dhe një shqiptare. Nëse do t'ju bie në dorë një palçizme të tilla, mos i refuzoni, edhe pse në pamje të parë mund të duken shumë të ngarkuara për mënyrën se si janë të përbëra. Bëhet fjalë për çizmet ngjyrë argjendi me shumë gur, që duke marrë parasysh se kush i ka veshur, mund të themi që janë shumë të shtrenjta. Këto çizme që ra në sy vetëm pak ditë më parë, ku i kishte veshur e dashura e një prej reperave më të njohur në botë, në fakt janë parë edhe te VIP-at e tjerë. Madje njëra prej tyre është edhe shqiptare. Vetëm pak ditë më parë Rita Ora ka patur në këmbë një palçizme të tilla, gjatë një eventi ku ajo ka qenë ftuar si këngëtare. Por gjithashtu këto çizme nuk mund të mungonin edhe në familjen e Kardashianëve. Nëse i kanë veshur më shumë se 3 VIP-a me famë botërore, pse mos t'i vishni edhe ju një palë të tilla, nëse do t'ju bije në dorë. Gjithsesi, mundohuni që një palë të tilla t'i keni në garderobë, edhe pse mund t'i jenë një imitim i bukur i çizmeve originale.